Dëgjojeni pak me vëmendje. Erdhi djalli tani, edhe do filloj të japi nga burimet e tij. Dhe për një çast i tregoi të gjitha mbretëritë e botës. Dhe djalli i tha: "Unë do të jap gjithë pushtetin e këtyre mbretërive, lavdinë e tyre, sepse mua mu dhanë në dorë dhe unë ja jap kujt të dua." Shikoje çfarë burimesh i ofroi djalli Jezus, birit Perëndis. Nuk ishin këto burime toksore? Ishin burime toksore, sepse djalli nuk mund t'i japi dot ty burime qellore. Nuk mund t'i japi. Atë që do t'i japi ty ai janë burime toksore. Që mbasi ti i ke marrë, ke pranuar, pastaj çdo burim toksor që vjen ka vdekje, ka mëkat, ka smir, ka xhelozi, ka urrëtie, ka ndarje, ka përçarje. Këto janë burime që dikush mund t'i japi ty këtu sot në tokë. Dhe djalli nuk mund të jetë diku atje lart. Jo. Djalli ka shërbëtorët e tij që i përdor për të kaluar burimet e tij tek njerëzit, tek populli. Sepse shumë njerëz thotë ku është djalli? Jo, djalli jeton aty tek njerëzit që ka pranuar këto burime që ja ka ofruar djalli, ata janë që i shërbejnë djallit ditë e natë. Edhe ofrojnë këto lloj burimesh. Kurse burimet e Jezusit janë ndryshe, sepse vijnë nga lart, vijnë me shërim, vijnë me çlirim, vijnë me bekim, vijnë me përulje, vijnë me bindje, vijnë me mirësi, vijnë me dashuri, vijnë me përjetësi.